Unë e lumiri, jo sot, por kur nuk do të vim në vetëvendosje. Në ditën që unë nuk jam më në LDK, nuk jam më as në politik. Kaq, aty unë e përfundoj karrierën time politike. Vjosa Osmani dhe Kosova në bordin e paqes, një hap historik me mundësi dhe sfida. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka shënuar një moment historik për vendin e saj, duke marrë pjesë në nënshkrimin e bordit të paqes në Davos, në Zvicër, një iniciativë ndërkombëtare e drejtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe presidenti Donald Trump. Kosova është përfshirë si antare themeluese, krah për krah me Shtetet e Bashkuara dhe 19 shtete të tjera, në një strukturë që do të menaxhojë rripjen e Gazës pas përfundimit të konfliktit mes Izraelit dhe Hamasit. Përmes këtij hapi, Kosova synon të forcojë pozicionin e saj ndërkombëtar dhe të konfirmojë orientimin e saj euroatlantik. Presidenti Osmani ka theksuar se aleanca me Amerikën është rruga e vetme për Kosovën, duke e paraqitur këtë pjesëmarrje si një strategji kyçe për sovranitetin dhe sigurimin e një pozicioni të fortë në arenën ndërkombëtare. Bordi i paqes është një mekanizëm i ri ndërkombëtar i krijuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me mandat të përkohshëm nga Këshilli i Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara OKB deri në vitin 2027 dhe fokus të drejtë për drejtë në rripjen e Gazës. Iniciativa synon të krijojë një administratë kalimtare që do të koordinojë rindërtimin e zonës dhe do të lehtësojë stabilitetin pas konfliktit. Për Kosovën, pjesëmarrja ka disa përfitime të dukshme, si rritja e profilit ndërkombëtar, model për shtet ndërtimi dhe paqe dhe për forcimin e aleancës strategjike me SBA-t. Në rritjen e profilit ndërkombëtar, Kosova, si një vend relativisht i ri dhe i vogël, fiton vizibilitet në një projekt me impakt global. Kjo mund të rrisë kredibilitetin e saj diplomatik dhe të hap dyert për bashkëpunime të reja me shtetet më të fuqishme. Gjithashtu, pjesëmarrja e Kosovës ka një përfitim pasi bëhet model për shëndet ndërtimin dhe paqen. Përvoja e Kosovës në ndërtimin e një institucioni demokratik dhe ruajtjen e paqes pas një periudhe të vështirë historike mund të përdoret si shembull në procese të tjera të ngjashme ndërkombëtare. Gjithashtu, partneriteti me SBA-t shihet si një mburojë për sigurinë e vendit, një element kyç për një shtet që synon integrimin në institucionet euroatlantike. Osmani e ka paraqitur këtë hap si një vlerësim të drejtë për drejtë të Shteteve të Bashkuara dhe të presidentit Donald Trump ndaj Kosovës dhe progreset që vendi ka arritur. Në një intervistë për RTK, ajo deklaroi se Kosova është përzgjedhur ndër 20 antarët themelues, duke e pozicionuar vendin në një rol të rëndësishëm për paqen në rajon. Megjithatë, pjesëmarrja në bord nuk është pa sfida dhe dilema. Së pari, dilema do të ishte legitimiteti i bordit në shkallë ndërkombëtare. Disa vende të fuqishme perëndimore si Spanja, Suedia dhe Norvegjia e kanë refuzuar ftesën ose kanë mbajtur një qëndrim të rezervuar. Kanadaja gjithashtu e ka tërhequr ftesën pas tensioneve diplomatike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo lëvizje tregon se bordi nuk ka mbështetje të plotë ndërkombëtare, gjë e cila mund të ndikojë në efektivitetin dhe legitimitetin e tij në arenën globale. Gjithashtu, vjet re një mungesë koordinimi institucional brenda vetë Kosovës. Kryeministri në detyrë Albin Kurti nuk ka marrë pjesë në ceremoninë e nënshkrimit. Edhe pse Osmani ka argumentuar se politika e jashtme udhëhiqet nga presidenti sipas kushtetutës, kjo ndarje detyrash mund të perceptohet si mungesë koordinimi institucional, duke krijuar sfida të mundshme për interpretimin politik brenda vendit. Po ashtu, kjo përbën një rrezik diplomatik, pasi duke u angazhuar në një strukturë të drejtuar nga një vend tjetër, Kosova gjithashtu mund të ekspozohet ndaj kritikave nga vende që nuk e njohin bordin si mekanizëm neutral. Kjo mund të ketë pasoja për marrëdhëniet e ardhshme me shtetet që zgjedhin të mos bashkëpunojnë. Marrëveshja do t'i dërgohet kuvendit më vonë për ratifikim, me që kuvendi aktualisht nuk është funksional pas zgjedhjeve të dhjetorit 2025 dhe është në proces rinumërimi të votave, ka pasiguri se kur Kosova mund ta finalizojë antarësimin.
Kjo mund të ngadalsojë implementimin e plotë të detyrimeve dhe të ulkësisojë efikasitetin e bordit. Roli i Osmanit në këtë iniciativë ka elemente të fuqishme simbolike. Duke u bërë pjesë e themelimit të bordit, Kosova shfaqet si një aktor konstruktiv dhe stabil në arenën ndërkombëtare, duke treguar se vendi mund të kontribuojë në proceset e paqes dhe stabilitetit. Pjesëmarrja e saj mund të përdoret gjithashtu si instrument diplomatik për të forcuar lidhjet me Shtetet e Bashkuara dhe për të rritur ndikimin në rajon. Nga ana tjetër, ekziston rreziku i perceptimit të një vendi satelit të SBA-ve në rajon, veçanërisht nëse bordi nuk arrin rezultate konkrete. Pjesëmarrja e Kosovës në një strukturë të drejtuar nga një vend tjetër mund të shkaktojë debat në mesin e aktorëve ndërkombëtar mbi pavarësinë e vendit në vendimarrje. Bordi i paqes synon të ndikojë drejt për drejt në zonat e konfliktit, duke filluar me rripin e Gazës dhe duke vazhduar më tej. Përfshirja e Kosovës në këtë iniciativë mund të shërbejë si një sinjal i fuqishëm se vendet e vogla mund të kenë rol konstruktiv në zgjidhjen e konflikteve. Një angazhim i tillë gjithashtu krijon mundësi për bashkëpunim rajonal me Shqipërinë, e cila është gjithashtu pjesë e bordit, duke forcuar lidhjet mes dy vendeve dhe duke konsoliduar pozicionin e tyre në arenën ndërkombëtare. Megjithatë, sfida kryesore mbetet efektiviteti i bordit dhe reagimet e shteteve që nuk janë pjesë e tij. Pjesëmarrja e Kosovës është simbolike dhe strategjikisht pozitive, por rezultati praktik do të varet nga kohezioni i anëtarëve dhe mbështetja e ndërkombëtarëve për vendimet e bordit. Për Vjosa Osmanin dhe Kosovën, pjesëmarrja në bordin e paqes është një sukses diplomatik dhe një shenjë e konsolidimit të partneritetit me SBA-t. Ajo konfirmon orientimin euroatlantik të vendit dhe shfaq Kosovën si një aktor konstruktiv në çështjet ndërkombëtare. Megjithatë, shumë sfida mbeten, të tilla si legitimiteti ndërkombëtar i bordit, mungesa e koordinimit brenda institucioneve të Kosovës dhe potenciali për interpretim të debatueshëm në arenën ndërkombëtare. Në fund, kjo iniciativë është një hap i rëndësishëm, por efektiviteti dhe ndikimi i saj do të matet në muajt dhe vitet në vijim, në varësi të rezultateve konkrete dhe koordinimit ndërkombëtar. Në një kohë kur Kosova nuk ka kuvend funksional dhe liderat më të lartë të shtetit janë jashtë vendit, pjesëmarrja në bordin e paqes shfaqet si një veprim strategjik me avantazhe dhe me sfida, i cili tregon se vendet e vogla mund të luajnë rol në proceset globale, por gjithashtu kërkon një menaxhim të kujdesshëm të politikës së jashtme dhe diplomacisë.